L'autunno arriva in silenzio, piano piano, come un sussurro. Gli alberi si vestono d'oro e di rosso. Che meraviglia! Ogni foglia che cade sembra dire: così è la vita. L'aria diventa più fresca, un po' frizzante. All'improvviso una sciarpa diventa indispensabile. Un caffè caldo sa di poesia. E anche una semplice passeggiata diventa un sogno. Come scrisse Shakespeare: Autumn, that season of mists and mellow fruitfulness. L'autunno ci ricorda che in ogni cambiamento c'è sempre bellezza. E bellezza sempre. Certo ben Alexo. Bubi, atto chiepsi. Kız nasıl kankası mı? Looking very good, very nice. Në fakt jemi good night, po. Po pra. Të pëlqen? Po juve ju pëlqen? Majko të pëlqen? It's good? Është zjarë. Unë jodha dhe ca gjera pikante dhe më vajtë si super zjarë. Elsi si e quajte? Po shikojnë unë French toast. French flakos. Po. Tutto finito? Tutto finito. Sì. Guten Morgen. Şişe. Muhammed. Gjatesh. Filmo. Wow! Yay! Marrë me makinën e, marrë makinën. Ose vetëm po të ishim se zërin e gotë se të mbaj rada. Ah, qa buku qupa. I zurit të tërë. Hello! Wow! Wow, sa buku që dukeni more shokëni. Wow! Ja, be jetë. Dale? Qa ka qupa? Qa është kjo? Sa bukur keni dalë? Si ja kusht? Përqenë. Çokoladën. Po, vetëm vendos si rrëmë. Bravo, të hapë me bidon, ta hedhë. Ja dëgjoj, se kishte këtë jashtë shtryt. I ka idhur një gjysmë, sa për të dukur edhe. Ka bërë për jetë, ka bërë sa. Juli. Si dhe një me tapit pak, mos e shkojmë bërë. Se e pi bravo foj. Ui! Spento, kafe! Kafe, ui! Ah! Ops! Oj, Lina ma qiknurin. O cuni.
Ma e pak numrin të lutem. O të shumë. Stora röda huset som bär på hela din dröm. Går du ner för långa trappan till bryggan, båten och sjön. Sommarns alla färger, de finns kvar i mig. Allting som jag ser nu vill jag visa dig. Känner du mormor brygger kaffe, så gå och sätt dig bredvid. Morfar som sitter på balkongen med start för sommarns alla färger kommer spegla dig. Jag lovar Torsbyfjärden is a part of me. Nej, jag ser, nu ramlar du med cykeln rakt i nässlor som bränns. Livet kommer svida bra värre än nässlor känns. Hör du dem, pianots skeva toner? Do ta marr me firu. Ka balkon? Wow. Azim Rahimi. Azim Rahimi. Babi. Merisi hamburger. Yay! Sa vici ti? Du? Këtë? Prej salla këtu poshtë. Jupi! Hajde! Hajde vim të lali Juli. Gjirë shke? Gjirë shke? Te Zeza. Hajde Zeza, hajde. Hajde Bilal. Te capa. Te capa. Te capa. Ai, Po kjo, për mua është kjo. është bërë posaçërisht për ty. Nëse do hapë në kushëri pagona. No iti. Do rish tuti? Okej, hajde ikim neve. Okej. Hajde Rada. Bye bye. Bye. Tu. No iti. Paçim. Pacim, baby.
Okej. Më pëlqen outfiti. Ta hapim. Kush është jashtë? Luli. Luli? Mirë. Ç'sa bukur. Ç'o si duket? Au, ç'a po bën çupa tani? Ai, zjani. Vetë kai kusin tim. Te valigia. Bravo. Ku do vesh ti? Topsi. Topsi? Zemra ime. Do t'i kap. Oh, se po të ranë si të qëron. S'mora as telefon e punës, as laptop. Nuk më bëj. Jo, Do po. të presim nese. Jetë. Më presin dhe një problem të tërë. Se Juli po të shkon me neva, thot vllagu të thot se s'po duhet. Hajde, sa ndoshta. E fari kam atë. Do ikë. Po do të paguaj. Deri më po të shkoj. Sali puro po. Por favore. Espresso macchiato. Wow. Wow. Ta-dam. Ka që punë valla këtu. Të vendosu një dy gur më afër. Që të ta kapi unë. 20 da shiftosu. Marrë me kemi.